duket se Rion Veliaja pas ka gjetur vendin parave që merë nga tenderat abuziv, i shpenzoka në pustanet e bashkëshortes. Së punëmi, Ajola Zoza ka publikuar disa foto në Instagram, ku shfaqet me një pustan të zi që kushton 2.285 dolar, ose më shumë se 2.300 euro. Kjo vlerë është më shumë se 5 rroga mujore mesatare në Shqipëri dhe është absurde, kur e shen në trupin e gruas së kryebashkiakut që më shumë mundësi e vesh vetëm një herë. Megjithatë, sa tjetër Rion Veliaj në kryet bashkisë së Tiranës, Ajola mund të vesh fustan edhe më të shtrejnët pasi parate tenderave nuk kanë të mbaruar dhe Lali është ustaj i kësaj puna.